Fermeri hajre Dimbuju, pingafshati Arlati Drenasit, ndonë se si vjet ka rritur si përfaqet e mbjella me grur, parashikon që të ketë humbje shkaku i rënjës e çmimit. Bujupi që kultivon dritherat prej më shumë se 2 dekadash, nga 5 hektar sa kishte më herët, këtë vit ai ka rritur numrin në 12 hektar. Ai vlerëson se ndihme e shtetit është e pamjaftueshme. Duke folur për vështirësit, Bujupi thot se breshëri që ka rënë para disa ditëve ka dëmtuar rreth 10% të sipërfaqeve të mbjella. Këtë vit kam përmi 19 hektar, dikon 12. Janë të mbjella me grur. Vitin e kalunën ka dikon 5 hektar. Ky vetë është duk ma i mirë, po par djenë një breshën që ka ra për pak minuta e ka damtue. Dikon ra 10% dritit e ka gjunë tuk. Për momentin, halos këna arrit me përfundu këtë si përfoqen, dje këna fshi rrëth 4 hektare gjysë, dikon 15 kila e ndërzua. Shumë, gjithë shkaur, edhe të dritit jem për 2 javë me vonesë të gruri, edhe pjesën e si përfoqës që e këna posë për misër, jemë për misër për lejëm dikon 3 javë me vënis. Deri sa thot se sfit kanë qenë edhe shmimet e larta, fermeri Bujupi nuk shpreson që këtë vit ta marrë rendimentin me grur të cilin e ka pritur. Si vjet janë shumë më të larta, janë rrëth 30 cent janë më shumë, për liter, për naft, do mo që shpenzojmë, po edhe për hektar dikon 30-40 shpenzojmë ma shumë për hektar, 130 kemi hektarin si vjetë. Me fshi. Edhe në fitim nuk muj me tho, se nuk kena mujt me mëri ato që ka kena desht. Qëtash për qëtash të jem, nëse edhe që kjo si përfo që pagun cukur dje që kena fshi, jem dikun rrath 3.000 kila për hektar, ju më shumë. Për rrath 12 hektarve, dikun rrath 30.000 kila. Investimit të moja janë shumë, bujësi është për momentit ku shiko mjetet, shumicën e mjetet, tekniken, ka lëgëri diçka. Për momentin që pagun, gjdo sen, lavren, tash më stin detaje, deri të kumboja, nuk ja vlen, më marrë me bujqësi. Duke rënditur sfidat, breng për Bujupin është edhe rënja çmimit të dritit. O zoglu që tasht, kila dritit është të sjell 20-22 cent, vjetë ako rrëth 30-35 cent. Pjesa ma modhe, 70% është, 150 hektarin. Se pas ti, nëse qeveria nuk indemon bujqet më shumë, shumica tokave do të mbesin të papunuara. Mesi vjeqën që shpërshijet, që pjesa ma modhe dërmu se shka i kanë ka i zetori, tërdatori, pasetori, si kanë punu eq, se s'ko logërimi pagu gjithë shka bujke. Ma mërmen janë vitin që të vjenë ka me konë problem, për bujqësi ka me konë shumë problem. Pjesa ma modhe, bile fermer të vogët që kanë nuk kanë më morë me të. Se s'ja vlenë. One nuk u dhe me thonë që s'ka mu merë edhe herë me provue se kam shtollën e që vazhdojnë a 5 vite tjera që shtu ka mundësi me ndërprej e dhane. Qeveria nëse s'fillën halon ma mirë, halon ma shumë i përkro bëjqit, unë pa ham shumë seriozisht që baki viti që të vjenë, pa hajde që edhe 2 vjet tjera, bile fermer të vogël nuk kanë me egzistu.